Një tunxhat jeta e ngrohtë për të gjithë ju miqtëmi që tashin i ulur para ekraneve të tuaja në këtë të diel dhe keni vendosur ta filloni të dielën me emisionin Jona me Yje. Edhe këtë të diel, si çdo të diel tjetër, kemi përgatitur shumë materiale. Në fakt, këtë të diel kemi laramani të materialeve dhe storjeve që kemi përgatitur për ju. Do të mësojmë shumë gjëra të reja, por edhe do të argëtohemi sepse ky është qëllimi i emisionit ton. Atëherë, me çka po fillojmë? Po fillojmë me muzikë pak, po fillojmë me një kor, me plot e për plot fëmijë shumë të talentuar. Bëhet fjalë për korin Okarina në Prishtinë. E tash do të keni mundësinë të ndeshni fëmijët e këtij kori. Kori Okarina është një kori fëmijëve më në qendër të Prishtinës. Ajo që më bëri fillimisht ta vizitoj këtë kor, ishte fakti që mban emrin e këtij instrumenti të veçantë. Por, pasi kalova pa kohë me fëmijët dhe i dëgjova duke kënduar, e kuptova se ata ishin arsyeja kryesore që unë isha aty. Ishte mahnitshme të dëgjoje se si ata tinglonin si një zë i vetëm dhe sa shumë harmoni kishte me zërave të tyre. Tuana, si po kalon sot? Mirë. A je lodhë në ushtrime? Jo. As pak. Hajde më të rego tash pse të pëlqen ty këndimi. Me pëlqen këndimi se gjithmonë kur kam qenë me vogël, gjithmonë këndesha kënga. Edhe kush është këngëtari ose këngëtarja jote preferuar? Zdi që. Nuk e ke zgjedhë ende. Edhe që sa kohë je këtu, në Okarina? Që dy muaj. Gjatë këtyre dy muajve, si ke kaluar? Mirë. Të ka pëlqyer shumë edhe ke bërë shumë shokë dhe shoqe? Po. Norta, ti si po kalon sot? Mirë. Ti a je lodh apo fare? I nuk jam lodh. Nuk je lodh. Tash më trego ti këngëtarin ose këngëtaren tënde të preferuar. Elvana Gjota. Elvana Gjota. Edhe mua më pëlqen shumë. Po cila këngë soj? Nuk e di krejt i përmaru sa tërë. Kër i këm pas 50 i këm dit krejt për të shumaru krejt. Po i ke dit? A që vogël? E që sa ku i këtu në Okarina? Që tri vjetë. Që tri vjetë, ke qenë shumë e vogël, a? Sa vjeqe? Tri vjeqe ke qenë kur ke orë këto. Edhe të pëlqen ty shumë muzika? Po, se mami e mi mësën shumë kongë të mira mi mësën. Mi mësën në këty në fëmë edhe mu. Edhe ty. Edhe ti ke bërë shumë shokë edhe shoqe këto? Shumë. Edhe, a vjen me dëshirë? Me zje pratë orën? Ka njerë po, ka njerë jo. Ka njerë po, ka njerë jo. Ka njerë kur lodhë shumë në shkollë? Nuk puna ma. Si e ke emrin? Fran. Fran, si e sot? Mirë. A je lodhë? Po. Je lodhë pak? Po. Tash, Fran, më trego pëse të pëlqen ty muzika? Ke dëshirë të këndosh? Po. Edhe që sa ku je këtu në Okarina? Edhe që një javë. A të ka pëlqyer? Po. Edhe je te kori i djembe. Cila është kënga jote preferuar që e keni mësu deri tash? Peman. Dërsa tash, jam këtu me Arin dhe me Sonatën. Ari, po filloj me ty. Si jesat? Mirë. Edhe që shkaluve gjatë ushtrimeve? Shumë mirë. A të pëlqen ty shumë muzika, se vërejta që je shumë pasionant? Po, mu më pëlqen muzika shumë. Edhe kush është idolit? Yll Limani. Yll Limani, a me ndonë se do të bësh një deci yllë?
Po. Ndërsa dhe po të ndje kylli tash? Nuk e di, ndërsa dhe po. Ndërsa dhe po. Të shkojmë pak tash të shoqja jote. Sonata, si jeti sot? Mirë. Apo na tregon fillimisht kuptimin e emrit tënd? Se keni emër shumë interesant. Kuptimi i emrit tëm është një vepër. Është një vepër në piano, apo? Po. A luan ti në piano? Po. Edhe din që sonatat janë vepra gojja të vështira, po janë shumë të bukura. Po. Edhe më tregot, kush është këngëtari ose këngëtarja jote preferuar? Së di. Nuk e ke vendosi dhe gjën të gjithë. Kor ka gjenerata të ndryshme. E ne patë mundësi të dëgjojmë ata më të vegjlit, por edhe ata të grup moshës së mesme. Tash jam këtu me dy vajza nga grupi tjetër, një grup që janë më të mëdhenj. Edhe si quheshte? Jora Jusufi. Clarisa Ramadane. Si po kaloni sot? Shumë bukur. Shumë mirë. Tash më tregoni pse ju pëlqen muzika. Pëlqen e kam si pasion prej nga e vogël dhe dua ta zhvilloj ende ato. Edhe që nga cila moshë ke filluar me këndu? Prej ndoshta nga mosha 8. Nga mosha 8 vjeçë. Sa vjeç jeni tash? 13 vjeçë. Edhe e ke plan që ende të vazhdosh me këndim? Po. Po ti? Mua më pëlqen kori sepse kur të këndoj shumë kam emocionet mira dhe po, pëlqen me këndu. Po. Tash kam edhe një pyetje për juve vajza, sepse jeni më të mëdhaja nga grupi tjetër. Sa është e vështirë të këndoni në kor, sepse këtu duhet është qëllimi që të tingëlloni si një, edhe që zërat tuaj të janë në harmoni. Sa gjeni ju të vështirë? Nuk është shumë e vështirë, po pak sepse duhet të përshtatemi me të gjithë zërat e korit, e jo me, domethënë me vetëm me zërin ton, po edhe me të gjithë zërat e shokëve dhe shoqeve tjera. Nuk është qaq vështirë sepse ne duhet me qenë bashkë këtë një ngjyrë. Po. Edhe për këtë ju ndihmon mësuesja. Faleminderit shumë vajza, ju uroj shumë suksese. Faleminderit. E se atyre ju pëlqen shumë muzika, kuptohet nga buzëqeshja në fytyrat e tyre. Të premten që shkoj, ishte dita ndërkombëtare e librit për fëmijë. Dhe në bibliotekën Hifzi Sulejmani në Prishtinë, në bashkëpunim me organizatën njohja veritare ETEA, ata organizuan një konkurs për të zgjedhur esejin apo rrëfimin më të mirë nga shumë nxënës që konkuruan në nivelin fillor. E unë kam kënaqësinë që sot të kem në studio dy nga fituesit, pra dy nga esejt më të mira që janë zgjedhur në gjithë Prishtinën, e që janë Ditjone dhe Vesa. Kam kënaqësinë që ju kam në studio dhe me njerë po ju them urime që keni fituar, jeni të mrekullueshëm. Faleminderit. Tash, a do t'ju tregoni pak shikuesve se kush jeni? Përshëndetje, unë jam Ditjon Malaj, nxënës i klasës 9 në shkollën fillore Qamil Batali. Vesa? Unë jam Vesa, edhe unë jam klasë 9 në shkollën Hasan Prishtina. Atëherë, i kemi dy klasat të nënta këto dhe vitin tjetër do t'jeni në shkollë të mesme, ndoshta dhe keni filluar të mendoni pak se ku do të shkoni në shkollë të mesme, është një vendim gojja i rëndësishëm. Por sot e kemi një temë tjetër, sot do të bisedojmë më shumë për librin. Ne edhe më herët në emisionin ton, po besoj që e keni parë ju edhe shikuesit ton, që ju apin shumë rëndësi i librit.
sepse dim që duhet të lexojmë sa më shumë. Ndërsa sot, unë po ju tregoj që detyra juaj është ju tregoni shikuesve me zvetuan që po na ndjekin arsyejet pse duhet të lexojnë, edhe si e keni filluar ju këtë rrugëtim. Besa, të fillojmë me ty? Ndreku. Pse të pëlqen ty leximi? Sepse mendoj që leximi e zbukuron trurin edhe është diçka shumë e nevojshme për njeriu. Mendoj që leximi të bën më të mençur edhe të ndihmon edhe shumë për jetë. Pajtuam plotësisht me ty. Ditjan? Cili është mendimet? Gjithashtu mendoj që leximi është shumë i rëndësishëm, sidomos tek moshat më të reja. Me anë të leximit e pasurojmë fjalorin edhe na ndihmon më bën njerëz më të mirë. Gjithashtu leximi është shumë argëtues edhe mendoj se është një mënyrë për me dal nga bota e përditshme edhe me përjetu botën e librave. Më vjen shumë mirë që i keni këto mendime, edhe unë ju bashkangjitem në fakt mendimeve tuaja, edhe pse kemi parë që kove të fundit, ndoshta mund të themi që filmat po përzgjedhen para librave. Si do ta shpjegonit ju këtë? A do ta a preferoni ta lexoni një herë librin apo ta shikoni filmin të parin? Unë personalisht preferoj me lexu një herë librin, pasi që edhe ta zhvillon imagjinatën më shumë se me shiku një film. Mirë po edhe pas librit kom qef me shiku filmin për me këshyr qëfare është ndryshimi edhe zakonisht e vrej që kom kënaqësi më të madhe kur e lexoj librin. Është ndryshe kur i shfletojmë edhe unë e mendoj që ka një farë arome libre që e sjellë. Besa? Unë e mendoj që mas fare mi lexu librin për mi kriju një ide tondën për ngjarjen edhe më pas mi kërë që shë realizu filmi, a ju ka përshtat libre të bëjë. Na tregoni pak për të premten që keni fituar vendin e parë, ditjone dhe Besa? Vendin e dytë. Vendin e dytë. Qëfar ndjenje kështë, në fakt a e pritët këtë shmim që po vend, apo fare, erdhe në befasi? Ditjon? Vendin e par ka qenë krenari e madhe, për recitimin e eses kam qenë pak me emocione, për shkak se ka pas krimtar të ndryshëm të mdhenjë dhe... Ishte dhe karavani shkrimtarve atë? Po, dhe ka qenë, mirë po ishte krenari e madhe me qenë pjese rrethet atë edhe recitimi eseve. Vendin e parë nuk e kom prit fillimisht kur më ka tregu drejtori shkollës edhe ka qenë befasi e madhe. Mirë po jam shumë falënderues. Edhe pa tjetër që duhet të jeni krenuar për vetën tuaj. Besa, po të si mundjeve? Kur e kom shkull tregimin, qëllimi kryesor ka qenë me japë një mesazh. Edhe tani edhe shpërblimi që e të ke shumë i mirë pritur normalisht, po qëllimi kryesor ka qenë me japë mesazhin që libri është shumë i rëndësishëm. Edhe kjo të regon që puna e mirë shpërblehet. Na të regoni edhe pak për esej tuaja. Besa di që ke pas një esej, ndërsa Ditjoni ka pas një rëfim. Unë e kom pas një tregim për një vajzë e cila ka qenë pak e diferencuar për fshatit edhe ka jetu me një kasolle e cila ka qenë mbushur me libra edhe ka pas qef shumë lullet. Edhe ka kriju një kopsht të vetin edhe fshatarët për shkak të gjelozis më thonë kanë dosh me shkatru kopshtin, por kur kanë shku vajza i ka prezentu ata me librat edhe ju ka tregu që libri hap dyert për një bot tjetër. Edhe ideja kryesore ka qenë që qaj kopshti është faktikisht kopshti mendjes që e kryon me leximin e librave. Pra keni përdore dhe metaforë dhe figurat stilistike që bëjnë më interesante edhe për lexuset. Të lumë ty. Ditjon, po të rëfimet? Rëfimi em ka qenë pikpamje në një libri. Kjo ide ka qenë ide spontane që më ka ranë mend kër më ka prezentu tema. Edhe pastaj kër e kom shkru në letrë më ka pëlqyë edhe e kom vazhdu se esej. Libri fillimisht të regon për kotë më të vjetra, kur e kanë ledzu fëmijët me qef, e kanë këthy në librari, edhe kanë lyp libra tjerë si aje. Edhe pastaj përfshiet edhe kjo tema tek fëmijët që tash përshkojnë më shumë tek teknologjia, e po ledzojnë më pak. Mirë po rëfimi apo eseja mbaron me një mesazh të mirë, kur njëri nga ka qenë fëmi kërë e ka ledzu librin, këthejet përsërin librari, aje është tashtë mëj moshuar, mirë po përsërin dënë me marë librin që me ledzu vajza vetë, edhe mendoj që përfundimi ka qenë pjesa mëj mirë. Më keni mahnitura, po është një reagimin tëmë, edhe apresim në të ardhme ndoshtaj libra nga jo, se onë do doja t'i ledzoja
pikrisht këto rëfime, këto tregime tua janë në një libër. Besa? Mendoj që përderisa është diçka që bëjmë me qef, ndoshta të ardhmen ka më pas edhe libra. Ditjan? Mu gjithmonë ka pëlqy me shkru edhe besoj se në të ardhmen po, të paktën. Çka ju pëlqen më shumë me shkru? Cila tema? Ditjan? Mu më tërheqin më shumë temat që janë për Adveon, shkruaj edhe poezi, edhe në klas... Pas kemi në një patriot në studio këto. Edhe në klas më ka ra shumë me shkru për këtë temë edhe më tërheq shumë. Bukur, ndërsa Besa? Do njëherë kapëm për do tema ma të thela psikologjike i kom qef, kështu që më dohëm me dhonë paka shumë që shpëthet të metafora, me po. Tregu mesajën për mes të metafora. Që lexuesi ta ketë pak më interesante po, dhe në atë mënyrë, pikrisht në atë mënyrë po. Zhvillohet imagjinata dhe inteligjenca. Po. Erdhëm pak deri te fundi i bisedës, më vjen shumë mirë që ju pa tani në studio, por do t'ja bëj edhe një pyetje. Si e sheni të ardhmen tuaj? Cili po fillani? Besa? Mendoj që e ardhmja ka plot surpriza, edhe si që kanë rruga, ashtu edhe që është vjenë. Kanë vjekin potën. Po. Ditë janë? Edhe unë mendoj një si Vesa, nuk mujna me ndit që kanë apret në të ardhmen, po. Mirë po unë për vete do të mësoj edhe do të ledzoj gjithmonë edhe do të mundohem që me arritë sa ma shumë njëtë. Faleminderit shumë, ju lumt juve, shpresoj që sukseset do t'ju përcjellen gjithmonë, edhe pa dyshim që do t'ju përcjellen nëse vazhdoni kështu siç keni filluar. Po besoj edhe miqtë tonë patën kënaqësinë të njoftuan me dy yje të reja. E tashni po vazhdojmë me një storje. Çka kemi tash në rrugë? Tash do të shkojmë diku më interesant, do të shkojmë pak te kafshët. Dashuria për kafshët, sidomos nga fëmijët, është shumë e madhe. Shumë prej jush tash në shtëpi ndoshta edhe e keni marrë qenin apo mocën ose ndonjë kafshë tjetër shtëpiake që e keni, edhe po na shikoni bashk. Ndërsa tash do të keni mundësinë të ndiqni dy motra, Jonën dhe Monikën, dhe qenin e tyre që tash do ta shihni sa shumë e duan. Ta ndjekim së bashku. Jam tash këtu me dy motra shumë simpatike, me Monikën dhe Jonën, edhe qenin e tyre Lunën. Sot do të flasim pak për pasionin e tyre rreth kafshëve dhe rreth jetës së tyre të përditshme. Po fillojmë me Monikën. Monika? Po. Unë quhem Monika, jam në klasën e 6, jam 11 vjeçare dhe jam nga shkolla me të Barektari. Jetoj në Prishtinë dhe i dua shumë kafshët. Të pëlqejn shumë të gjitha kafshët. Po. Po cilën do ta veçoj pak më shumë? Qenushat. Qenushat. A ke pas ndonjëherë më herët se Luna ndonjë kafsh tjetër? Jo. Nuk e pas? Jo, vetëm një lepur të vogël. E ke pas një lepur? Po. Pra, të pëlqen edhe lepujt. Si e ka pas emrin? Leila. Leila. Po Lunës, kush e ka vendos emrin? Unë dhe motra. Ti dhe Jona? Po. Jona? Ja. Përshëndetje. Hajde tash ti na trego pak për veten tënde. Unë quhem Jona, i kam 10 vjet, jam në shkollën me të Barektare në klasën e 4 dhe i dua shumë kafshët. Edhe ti i don shumë kafshët. Mm-hmm. Po e shohem se pas ke një lidhje të vërtet me Lunën. E ty, cilat kafshë të pëlqejnë më shumë për veçanet? Cilat do ti veçoje pak më shumë? Mocet. Të pëlqejnë edhe mocet? Cilat? Cilat lloje të maceve se ka shumë? Si për shembull macet e bardha janë shumë të bukura dhe si të kaltërt. Dhe që është shumë të bukura, shumë cute. Shumë cute. Edhe tash apo më tregonia, jeni friksu ndonjëherë prej kafshëve? Jo, vetëm nga qenushat e mdhenj. Nga qenushat e mdhenj, ndoshta nga pitbulla.
po. Edhe unë. E te Jona, a e friksu ndo njerë prej kafshëve? Ndo njerë po, nga qenë dhe pitbulla, se janë shumë të rrezikshëm. Por me gjithat janë shumë të mirë dhe të besushëm. Po, është e vërtet. Atëherë, apo flasim tash pak më shumë rreth lunës, se po më duket po e din që nuk jemi të folë për lunën, edhe po ka qef tash pak. Qka po na të regon ti Jona për lunën? Luna është mike besimtare dhe të beson shumë. Ka qef me nejt me ty në krevet. Edhe sa ku kalon ti me lunën? Unë kalon që 4 muaj me lunën, kënaqemi bashkë. E ti Monika? Për mua, Luna është një mike besnike dhe nga një herë lozëm së bashku kur kam kohë të lirë. Po, e përmende kur ke kohë të lirë, pra ju jeni në shkollë dhe keni obligime shkollore, keni shumë detyra, sidomos tash në këtë kohë. Sa e keni të vështirë për shembull me i bu detyrat edhe me di që Luna po ju pret me lujt? Nuk e di si është shumë e vështirë, se është si antare e familjes. Është në fakt tamam antare e familjes. Po, dhe je shumë e lidhur me të dhe nuk mundesh. Të kuptoj. E te Jona? Unë kam kohë se shumë prej shkollës janë nisi mi bëtë detyrat, atëherë luaj me lunën. Atëherë luan me lunën, bukur shumë. Pra, a keni aktivitetet të tjera jashtë shkollore? Jo. Do një kurs ose diçka tjetër? Po. Çfarë kurse? Kursin e muzikës. Pra, ty të pëlqen edhe muzika. E çka do të bësh ti në të ardhmen, Jona? Dua të bëhem këngëtare. Dhe prezentu se si Jona. Ne di Jona, ndoshta një dit do t'a u theqim një emision së bashku, ose do t'këndojmë së bashku. Ta pysim t'a shtë edhe Monikën. Monika, e ti qëfar cili është profesioni të ëndrave? Profesioni me ëndrave është të bëhem juriste, sikur në najme. Ke dëshirë të bësh juriste? Pse ke dëshirë të bësh juriste, pikresht? Edhe që nga kjo mosh? Sepse që kur kam qenë 7 vjeqare, kam ndërru të jam si nëna. Nëna ti kemi shambull të gjithë. E ti Monika më tregua, ke aktivitetet të tjera jashtë shkollore? Jo, vetëm do një kurs për ndo një lëndë, më si mund. Edhe ajo është aktivitet. A ta shojmë ta shka dëshirën Luna me bunë, dështë ta ndo një trek ose diçka që i keni mësu jo? Luna ka qef me hëngër biskota. Hobi i Lunës është me hunger biskoda. Po, ka qef të vrapojmë së bashko. Shumë shpesh në njëkë gjithë konë në shpe. Po, Luna që ka shumë e mirë. Edhe tash po e kuptoj, pse ju e do një ka shumë. Edhe unë e kom pas më erët një qenë. Po që ka ngurt edhe e di që lidhe shumë me kafshët. E vërtit. Atër tash nga ju dëdoja dhe nga një mesaj për fëmijet që përna ndjekin, do shta lidur me kafshët diçka, pse duhet i duan ose diçka të til? Ndrejkull, fëmijet të dashër, nga një herë në qenushi, mund të jetë mikja ose miku e të më i madhë dhe më i shtrejnjtë. Faleminderit Monika. Jona? Fëmijet të dashër, duheni ta dini se qeni është ose qenushi është mika jote besimtare dhe do të beson gjithë. Faleminderit shumë. Tash para se ta përfundojmë në bisedën edhe një pyetje tjetër. Sa është e vështirë të kujdeseni për Lunën? Unë nuk e kam edhe aq vështirë se jam mësu me Lunën shumë herët. E përshata. E ti Monika, si më ndonë? Asë për mua nuk është e vështirë, sepse edhe unë jam mësuar me Lunën, si kur motra ime. Luani së bashko, a ndonjëherë, a keni ndonjëherë ndonjë mosmarrveshje të vogël ju dy motrat për Lunën? Po, ndonjëherë se diqysh kena qep me lujtë shumë me Lunën edhe me nejtë ma shumë. Monika? E vërtet, por edhe nga njëherë kur duhem të shëtisim Lunën, jashtë, gjithmonë zihemi cilja ta mbaj Lunën. Ju kuptojme të vërtet. Atër tash, para se ta përfundojmë, ti shojmë edhe ndo një trek ose diçka që dëshirën ta bëj Luna. E ju vajza, faleminderit shumë që ishit sot me ne.
Dërsa tash jam me dy mysafiret e Rodës këtu në studio, janë dy motra shumë simpatike që nuk këndojnë asë njëherë. Vetëm njëra për momenti këndojnë, por tjetra është gjithmonë pasoj. Bulza dhe Buna, si jeni sot bajza? Mirë. Mirë. Buna, si jeti sot? Mirë. Si po kalone? Mirë. Kam kënaqësinë që ju kam në studio. Bulza, do të prezentuoshti pak për shikuesit tuan? Po, përshëndetje ty Jona, e përshëndes televizionin ATV për ftesën. Përshëndetje, unë quhem Bulza Gajtone, vim nga qyteti Ferizaj, kam 10 vjeç, vjoj në mësime në shkollën fillore Tefik, që nga në klasën e 5, po ashtu edhe në shkollën e muzikës Qazadeja në klasën e 3, drejtimi piano. Edhe në shkollë të muzikës? Po. E Buna? Mirë. A du të na prezentuoshte? Si quesh për adhe njëherë? Buna. Buna, sa vjeqe jete? 5. 5 vjeqe. Edhe sot kjo orë në studion tonë, apo të pëlqen studio? Apo të pëlqen këtu drita të lartë që i keme? Pa. Shikoj njëherë. Kjo orë me motrën sot, edhe ti do të flasësh me nive, pa tjetër. Por njëherë po shkojmë të Bulza. Bulza përmende që jede në shkollë të muzikës. Po. Na trego pak se prej cilës mosh ke filluar të këndosh? Unë kam filluar në moshën 7 vjeç, po me piano kam filluar në qysh në moshën 6 vjeç, duke u angazhuar, te duke filluar tek një kurs i muzikës kromatika me profen dhe me profen Shaban Rotkoceri, i cili më ka përkra dhe më ka mbështetur. Edhe ty që nga 6 vjeç të ka pëlqyer piano shumë, po. Si u ndonjë instrument tjetër? Vetë e ke dosht? Po. E ke dosht shumë pianon. Edhe Bulza, na trego pak për këngët e tua tash. Se di që ke më shumë se një këngë. Po, unë kam 7 këngë, 6 personale dhe një grupor. Kënga por quhet Babi Em, kënga dytë është Pushimet, kënga tretë është Troje Tona, kënga katër është Sjam Goce Vogël, kënga 5 është Zilat dhe kënga 6 është Gjyshret. Kënga 7 i ju përshkushtohet legjendarit ton Adem Jasharet. Edhe këndoni në grup, apo? Po. Me disa këngëtarë të tjerë. Po. Ti ke 7 këngë. E po, besoj që të gjitha të pëlqejnë ty. Po. Edhe Bunës. Po, a do të mund të zgjedhje ndonjë këngë të ndenë? Si më të preferuarën, cilat pëlqen ty më së shumti? Kënga e më preferuar e imja është Gjyshret, po ashtu edhe sot do ta këndoj në studio. Sot do ta këndosh edhe në studio këtë këngë. Po. Do ta përmbyllësh emisionin të bashkë me Bunën. E Buna, ty cila këngë motrës tënde të pëlqen më së shumti? Zilat. Zilat, a mund të na këndosh pak këto? Po. Hajde po të dëgjojmë. Zilat, biat. Bravo, Buna! Tok edhe njëre këtu. Edhe tash, Bulza, po flasim pak edhe për ëndrat e tua, ndoshta edhe për profesionin tënd të ëndrave. Çka ki qef me u bo në të ardhmen? Në të ardhmen dua të jem një pianiste dhe një profesoresh. Po, për ke dëshirë? Nga piano, për piano. Ki dëshirë të bësh edhe një profesoresh po. Në piano. Edhe din që duhet punosh shumë për me realizu këtë ndër, se piano është një instrument mjaft i vështirë edhe që kërkon shumë përkushtim edhe orë të tëra ushtrime, por kur duam diçka, pa tjetër që e realizojmë. Po. Po Buna, ti çka ke dëshirë të bësh në të ardhmen? A ke mendu? Çka ndështat të pëlqen ty më së shumti? A ke që me bu mjeke, mësuese? Këngëtore, mësuse ki qef, mësuse e cilës klas? E të anglistës. Bulza, ti gjithmonë këndon edhe me motrën tënde. Po, Buna më përkro në gjdo këngë, pra tani e marrë edhe më përkro. Edhe unë jam su gjithmonë me ju pa bashkë juve të dyjave. Po. Me të thënë të drejtën është knaqësi me i pa dy motra gjithmonë dikon bashkë. Po. Edhe unë me motrën time jemi shumë të ofërta. Shqyqër që i kemi këto motra.
Buzia, na tregu pak edhe për festivalet, koncertet, çmimet që ke marrë. Po, un kam marrur pjesë mbrenda vendit dhe jashtë vendit. Mbrenda vendit kam marrur pjesë tek festivalet Diamond Fest, Lyra Fest, Viohela Fest e tjerë. Kurse jashtë vendit kam marrur pjesë në Shkop, që atje në vitin 2018 me këngën Troje Tona, që ka marrur vendin e tretë Junior. A je gëzuar? Po. Se duke u nisur prej faktit që nuk e qenë në Kosovë, ke qenë në një shtet tjetër edhe ke marrë një vend, një shpërblyme njëshme me të vërtet që je ndjerë krenare ti dhe prindërit e tu. Po. Buna, si ka lënë ti me Bulzën kur shkoni në për festivale? Mirë. A ke emocione ti? Ke emocione. Edhe a shikon ti gjithmonë Bulzën që shkërcen, që shkëndon? Po, edhe don shumë modrën. Faleminderit shumë vajza. Ju do ta përmbyllni tash emisionin me këngën Gjyshret. Por njerë ti përshëndesim me që po në ndjekin. Të dashur me që, erdi edhe fundi i këti takimi tonë. Unë sot duk naqa shumë me juve, si çdo të diel tjetër, e po besoj se edhe juve ju pëlqen materialet që i kemi përgatitur. Ne do të takohemi përsëri të dielën e ashme nga ora 10, këtu në studion tonë të bukur me materialet dhe yje të reja. Ndërsa tash, do t'ju lënë në shoqërinë e Bulzës dhe Bunës, e Oniona ju dua shumë.